Shikues të nderuar, jeni me edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin 21. Prokuroria Speciale në bashkëpunim me Policinë e Kosovës ka pas disa hetimeve mujore ka zhvilluar një aksion ku ka arrestuar 5 persona të dyshuar për veprën penale krime lufte. Ata dyshohen me qëllim dhe me dashje kishin vrar, plagosur, marr peng, dhunuar e maltretuar në forma të ndryshme viktima civile shqiptare. Policia e Kosovës me urdhër të prokurorit i ka arrestuar 5 persona të dyshuar për krime lufte ndaj popullatës civile mëngjesin e sotëm në qytetin e Gjilanit, njoftoi Prokuroria Speciale e Kosovës. Zyra për Kosovën e qeverinë e Serbisë tha në një reagim se të arrestuarit janë serb të Kosovës dhe i hodhi poshtë akuzat e autoriteteve kosovare duke e kritikuar kryeministrin e Kosovës për terrorizimin e serbëve të Kosovës. Në njoftim për media, prokuroria tha se ata u arrestuan gjatë një aksioni të përbashkët të institucioneve të sigurisë që u zhvillua pas një hetimi disa mujor. Ata dyshohet se ishin përfshirë në krime lufte si vrasjen, plagosjen dhe maltretimin e civileve në fshatrat Lofts, Pograç dhe Uglar në prill të vitit 1999 gjatë luftës së fundit në Kosovë. Në kuadër të këtij aksioni janë ndaluar personat me inicialet DC, DN, NS, SJ, MSH me dyshimin e arsyeshëm se të njëjtit në bashkëkryerje dhe me pjesëtar të tjerë të paidentifikuar të këtij grupi, të armatosur dhe të veshur me uniforma të kamufluara dhe uniforma jo të rregullta të policisë apo ushtrisë serbe, M0504-1999, me qëllim dhe dashje kishin vrarë, plagosur, djegur për sëgjalli viktima civile shqiptare, thuhet në njoftim. Prokuroria shtoi se për personat e lartësekur do t'i ndërmarrë veprimet e mëtejme procedurale ligjore, derisa ndaj kësaj çështjeje penale do të vazhdojë me zhvillimin e hetimeve. Pretendimet e prokurorisë kosovare janë mohuar nga zyra për Kosovën në qeverinë e Serbisë, e cila në një reagim tha se të arrestuarit janë njerëz të cilët kanë jetuar paqësisht për vite pa probleme në pragjet e dyreve të tyre. Dhjetorin e kaluar, Prokuroria Speciale e Kosovës kishte njoftuar se kanë ngritur 33 akuza që përfshin 89 persona për krime lufte në Kosovë. Maqedonia urgjentisht të ndërmarë masa dhe plotësisht të zbardh incidentin me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani në aeroportin e Shkupit. Kjo theksohet në notë protestën të cilën Ministria Jashtme e Kosovës e dërgoj tek autoritetet e Maqedonisë së Veriut. Ndërko, shefi diplomacisë maqedonase ka kontaktuar në përmjet telefonit me Ministrin për punë të jashtme të Kosovës Donika Gërvala, ku i ka shprehur keqardhje për ngjarjen. Kosova dërgoi notë proteste deri te autoritetet e Maqedonisë së Veriut për shkak të incidentit që ndodhi në aeroportin e Shkupit me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani, ku përfshi edhe sigurimi i kryeparlamentarit Afrim Gashi. Në notë, ministra Donika Gërvala dërgoi kërkesë që Maqedonia urgjentisht dhe plotësisht të prononcohet për këto raste. Ministrja Gërvala ka paraqitur një notë proteste pranë autoriteteve të Maqedonisë së Veriut duke kërkuar sqarim të menjëhershëm dhe të plot për këtë incident. Njëkohësisht, është kërkuar që autoritetet maqedonase të ndërmarrin masa të menjëhershme për të hetuar këtë rast dhe për të siguruar që ngjarje të tilla të mos përsëriten në të ardhmen. Ministrja Gërvala ka pasur edhe bisedë telefonike me ministrin për punë të jashtme Tim Çomucunski, i cili ka shprehur keqardhje për keqkuptimin gjatë udhëtimit të presidentes Osmani. Theksojmë se nga ana e Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Tregtisë së Jashtme të Maqedonisë së Veriut në lidhje me këtë ngjarje, tashmë janë mbledhur informacione nga të gjitha institucionet kompetente. Pasi që të bëhet analizë adekuate të dhënave të krumbulluara në bashkëpunim me MPB-n, do të ndërmerren të gjitha aktivitetet dhe masat e nevojshme me qëllimin kryesor që në të ardhmen të shmangen situata të tilla. Përndryshe, Gërvala më njëherë pas kësaj ngjarje në aeroportin e Shkupit është takuar edhe me ambasadorin e Maqedonisë në Kosovë, si dhe me zëvendës kryeministrin për qeverisje të mirë Arben Fetaj, i cili ka qenë në Prishtinë. E informova ministrën Gërvala se institucionet tona janë duke i kryer hetimet e nevojshme dhe se do të ketë përgjegjësi për çdo shkelje që do të mund të konstatohet nga incizimet e kamerave të aeroportit. I dëgjova shqetësimet e ministres, e cila më njoftoi se sjellje të pahishme ka shi delegacioneve të larta të Republikës së Kosovës ka pasur në mënyrë të përsëritur përgjatë viteve nga ana e personelit të sigurisë të angazhuar nga kompania në fjalë. Për rastin, në aeroportin e Shkupit reagoi edhe Presidenca e Republikës së Kosovës, ku shprehën revolt për qëndrimin e Ministrisë së Punëve të Brendshme të Maqedonisë, por edhe siç thon propagandën që zhvillohet kundër Republikës së Kosovës në disa media maqedonase për incidentin me presidentin Osmani.
Edhe sot kanë vazhduar reagimet e partive politike për incidentin në aeroportin e Shkupit me presidentin e Kosovës. Nga BDI thonë se komunikata e djeshme e presidencës i zbuloi të gjitha gënjeshtrat e Vlenit, por sipas Vlenit, autoritetet kosovare qartë shprehën dyshimin se është provokuar për të përkeqësuar marrëdhëniet me Kosovën. Nga LSDM thonë se kanë informacione të plota se çfarë ka ndodhur dhe nëse Ministria e Punëve të Brendshme tenton të ndryshojë faktet, gjithçka do të publikohet. Opozitaria Bashkimi Demokratik për Integrim përmes një reagimi me shkrim thotë se komunikata e presidencës kosovare i zbuloi të gjitha, siç i quajnë gënjeshtrat infantile të vasalëve puthador dhe shërbëtor nga Vleni për të heshtur dhe minimizuar skandalin më të madh diplomatik në historinë e vendit. Të gjithë eksponentët e Vlen kishin nga një skenar arsyetues, ndryshe nga njëri tjetri, dhe që të gjithë u demantuan nga presidenca e Kosovës, nga MPB dhe nga koncesioneri TAV. Ky skandal me domos duhet zbardhur gjë në fund dhe përgjegjësi politike duhet të mbartin më njëherë uzurpatorët jo legjitim të institucioneve, Astrid Iseni nga MPB dhe Afrim Gashi nga Kuvendi. Sjellja e egër dhe e palejueshme e shefit të sigurimit të kryetarit jo legjitim të Kuvendit me urdhër të Afrim Gashit, si dhe ignoranca institucionale Astrid Isenit, i cili asgjë e dinte për skandalin, janë të papranueshme. U kundërpërgjigj koalicionin qeveritar Vlen, thonë se BDI-a përpiqet ta manipulojë opinionin. Sipas Vlenit, autoritetet kosovare qartë dhe pamëdyshje shprehën dyshimin se incidenti është provokuar qëllimisht me synimin për të përkeqësuar marrëdhëniet bilaterale me Kosovën. Meqense BDI-a dërgon komunikata paniku, ndërsa ne nuk duam ta pengojmë hetimin, sot do të shtrojmë dy pyetje për opozitën BDI. Cili punonjës i aeroportit që publikon fotografi në rrjetet sociale me personin AG është faqur në vendin e incidentit dhe me çfarë qëllimesh dhe arsyesh? Sa krime kanë bërë ish funksionarët e BDI-s kur në mënyrë kaq të poshtër përpiqeni të përfshini presidenten e Kosovës Vjosa Osmani në përpjekjet për të krijuar tensione për të bërë shqiptarët pengje për t'i shpëtuar përgjegjësisë gjyqësore? Kjo nuk ju kalon, po vjen koha për të vërtetën. Turpi juaj do të jetë i madh. Edhe opozitarja LSDM doli me një komunikat ku tha se pret që sa më shpejt Ministria e Punëve të Brendshme dhe Kontrolli i Brendshëm të dalin me informata të detajuara se çfarë ka ndodhur më saktësisht në aeroportin e Shkupit dhe se cili ishte roli i personave nga sigurimi i kryetarit të Kuvendit Afrim Gashi. Nëse Ministria e Punëve të Brendshme nuk e bën këtë, sipas LSDM-s, do të jetë një konfirmim i qartë se faktet po fshihen për të mbrojtur marrëdhëniet mes koalicionit. LSDM ka informacione të plota se çfarë ka ndodhur saktësisht dhe nëse Ministria e Punëve të Brendshme tenton të ndryshojë faktet, gjithçka do të publikohet, shkruhet në reagimin e socialdemokratëve. Ambasada e Kosovës në Maqedoninë e Veriut përmes një reagimi në llogarinë zyrtare në X ka demantuar lajmin e publikuar në disa media në Maqedoninë të Veriut, referuar një prononcimi për incidentin e ndodhur në aeroportin e Shkupit që i është atribuar ambasadës dhe notën e protestës së dërguar nga Ministria e Punëve të Jashtme e Kosovës. Në reagim është thënë se si janë deklaruar për një gjë të tillë dhe se lajmi ku pretendohet se ambasada e Kosovës ka pohuar se është hera e parë që Kosova dërgon notë protest, është i pasaktë. Në reagim është bërë thirrje të mos përdoret emri ambasadës dhe incidenti në aeroport për qëllime të brendshme politike në Maqedoninë e Veriut. Historiani Ylber Hysa, ish ambasadori Kosovës në Maqedoninë e Veriut, rreth incidentit në aeroportin e Shkupit me presidentin Vjosa Osmani, u shpreh se detyrimisht s'mund të shmangen kalkulime elektorale në heshtjen e deritanishme të kryeministrit Albin Kurti dhe shmangen e llogaridhënies për investimin cinik në këtë qeverisje maqedonase nga vet ai. Kurse ish ambasadori Avni Arifi konsideron se duhen hapa konkret për ndryshimin e rastit. Sa i përket incidentit dhe qasjes maqedonase, thjesht po shihet rezultati i kthimit të investimit të kryeministrit Kurti në një krah politik maqedonas direkt që tani dhe pasardhjes hapur kanë shprehur qendrimet e saj rreth orientimit politik që synon. Besoj që njëra nga përgjigjet më inteligjente erdhi pikërisht nga kryetari i Partisë Liberale Maqedonas, zoti Ivan Veliçkovski, i cili tha: "Hajde të themi që këto çën kanë rregullat. Hajde të themi në mënyrë hipotetike nëse presidenti Vučić do ta kalonte aeroportin e Shkupit, a do t'ja kërkon të dikush ati telefonin apo çantën, apo zotit Orban? Dhe me thënë, a vjen në balans këtu parimësia, nëse kështu po, që në kanë regullat? Sepse janë të nivellit të ngjashëm. Po. Pikrisht. Dhe nëse zotit Veliçkovski ka guxim të flasë kështu, nuk e di pse s'ka guxim të flasë kryeministri Kosovës.
le të shohim çka do thot hetimi, le të shohim njëra dhe pala tjetër argumentet e saj, si do që tjetë. Nuk do të letë një shijet mirë këj incident, unë besoj që nuk ka pas nevojt që të bëhet kas publik, këtë menazhjot në mënyrë kas të keqe, sidomos nëse dikush kanë zirë armën, zyrtare, dhe nga një incident i keq menazhuar, do me thënë, ne mund të kemi një situatë e cila do të ketë ndikim në raportet të dy vendeve, sidomos, ta përsëris, është dhe më cinike fakti që ka qenë kryeministri i Kosovës, i cili ka shkelur të gjitha rregulla dhe protokollet i pari duke ndërhyrë në zgjedhjet e vendit Qin. Edhe ish ambasadori Avni Arifi vlerëson se incidenti në aeroportin e Shkupit duhet hetuar dhe ndërmarrë masa. Por ajo që tha se është dashë si presidentës fizikisht me dhunë të mirë telefoni, atëherë kjo është me të vërtetë është një situatë shumë e rëndë dhe duhet ketë një hetim. Më të gjonë në lidhje me këtë çështje, as më parë, sa dion, presidenti ka qenë shoqëruar nga policia Kosovës, se të mujnë më shumë edhe besoj më shumë në vlerësimet e tyre. Ajo që ka rënë si është që nuk ka një reagim nga ona e qeverisë, kryeministrit dhe kryeparlamentarit Konjufca. Donë se ka reagime edhe nga partisë shqiptare në Macedoninë e Veriut. Pse vjen kjo, kjo mos reagim? Ka të bëjë edhe me përplasit e fundit të qeverisë me presidenca? Kosova me vite është të vujtë për shkak të rrasjeve të mbrenshme të liderve të saj. Dhe më thonë, natyrisht ajo për reflektohet. Po të keshin raportet mira vjosa me Albinin, reagimi qeverisë dhe të ishte ndryshe. Pastaj, ajo taj qëndrimi Ministrisë Punët Jashtë në që për mu ishte bukur skandalos dhe të ishte kreqë ishte ndryshe. Gjithsesi se kjo ka pasat ndikimin e vetë negativ në këtër këtë situatë, se është bërë praktikë në Kosovë, çdo fenomen po këshyret nga prizmi partijak, nga prizmi vota, nga prizmi një populizmi, dhe kjo është të bërë Kosovës dome të pari parush në njërë të vazhdushme. Nuk e këshyrin që është situata, nuk këshyrin që ka është jetike për venin, po në sytë opinionit dhe në sytë konstelacionit gjithor që është bjen, a ju bjen mira, po ju bjen keqë. Qasja kosovare deri tanish me qeverisë mund të interpretohet se është nën presion nga pala maqedonase, vlerësuan bashkëbiseduesit për Radio Televizionin 21. Sipas tyre, mund të shmanget ndërlidhja detyrimisht nga zhvillimet e kohëve të fundit, duke shtuar se kjo situatë kishte potencial të eskalimit dhe një vijushmëri të nxitjes. Deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Xhavit Haliti, kërkon nga qeveria e Kosovës që urën e Ibrit në Mitrovic të hapë vetëm në koordinim me aliatët. Në të kundërtën, si thot ai, ekziston rreziku që aty të vendosen trupat e KFOR-it dhe ura sërish të mbyllet për qarkullim. Si pas deputetit të PDK-s Xhavit Halitit, ura e Ibrit duhet të hapët për qarkullim në koordinim me aleatët. Ne po jetojmë në disa rrethonat çuditshme që gjithë shka e qeverisë, ose qeveria është orientuar të merët vetëm me veriun atje, dhe kemi fitu, dhe me thonë, mullan në ujnë në limon, atë me ullan në liqe, me i qu poshusit atje dhe sa ta që dojnë mu fresku me mitraljoza mirujt. Më duke që absurde. Po, si do qoftë, ura e Ibrit nuk duhet me kriju probleme. Me hap urën e me mbyll, nuk është mirë, e para. E dyta, ne në qoftë se veprojmë, pa u marrë vesh edhe me Euleksin, me Kforin, me Kvintin, është problem se mund vendosë, tani detyruat me u vendosë KFOR-in urë. Ose mundet me pas probleme në raportet policie Kosovës, qytetar të veriut të Kosovës. Deputeti Haliti thot se palet në dialog janë pozicionuar gabimisht, andaj edhe ardhmja e këti procesi mbetët e pa qartë. Të dyja palet për mu janë të pozicionuar gabimisht, edhe Serbia dhe Kosova. Edhe presioni nga bashkia ndërkombëtare, këtë rast po them nga Kvinti, nuk është presioni i cili i detyron të dyja palët. Në kushtet dhe rrethonat politike në cilat jemi, edhe evropianët edhe amerikanët janë në një farë forme në përpjekje për ta bindë Serbinë që
të largohet nga ajo linja e fshehtë dhe publike që e ka me Rusin. Dhe në këtë rast, përpjeket janë që me e binë që Serbia t'i kryjë obligimet e vetë edhe në raport me Kosovën. Duke folur për presionin ndërkombëtar për dërgimin e draft statutit të asociacionit të propozuar nga BE-ja në kushtetuese, Haliti thotë se qeveria duhet të lëvizë në këtë drejtim. Ne kemi nënshkru marrëveshjen, me pas qenë në Terezi, është dashtë me fillu me uzbatu marrëveshja me njerë. Këshill të Evropës, rrugën Kosova ka të hapun, kushti është i ditën publik, tje që të hapin dhe ata që të hapin. Data 26 janare vitit të ardhshëm u vlerësua si më e përshtatshmja për të mbajtur zgjedhjet parlamentare nga tri partit opozitare në takimin e thirrur nga presidenti e vendit Vjosa Osmani. Por konsiderohet se ende ekziston mundësia për zgjedhje të parakoshme. Lidhur me këtë, njohësi rrethanave kushtetuese Mazlum Baraliu dhe analisti politik Fidan Ukaj kanë mendime të ndryshme. Nuk është i ashpër, dita është e shkurtër, por është mjaft. Mazlum Baraliu, njohësi proceseve zgjedhore, thotë se tashmë jemi brenda afateve kushtetuese dhe ligjore sa i përket mbajtjes së procesit zgjedhor. Sipas tij, propozimet një zëri për shpalljen e datës së zgjedhjeve nga subjektet politike që kanë peshë në parlament duhet të merren në konsiderat nga presidentja e vendit. Ajo datë që është propozuar nga tri subjektet politike atë që kanë peshë në parlament dhe që janë subjekte parlamentare faktikisht, në qovë se pranohat nga të tjeret, u mendoj që do duhej të merën konsiderat nga presidentja vendit me rastin e caktimit të datës dhe marjes e vendimit për shpallin e zgjedhjeve. Baraliu e quan pa përgjithësi dhe shkarje mos pjesmarin e partis në pushtet lëvizjes vetëvendosje në takimin e mbajtur me skrërëve të partive opozitare dhe presidentes Osmani. Respektimi i institucioneve, respektimi reciprok në këtë rast, i përfasusve institucionarë dhe institucioneve tona në nënkupton shkallë të lakmushme të demokracisë dhe të pjekurisë politike dhe shtetërore. E kundër ta në nënkupton se nuk jemi pjekur sa duhet për të bërë shtetë. Në anën tjetër, mos pjesmarin e lëvizjes vetëvendosje në këtë takim, analisti politik Fidan Ukaj e konsideron taktik të kryeministrit Kurti për të shkuar në zgjedhje të parakoshme në nëntor të këtij viti. Sipas tij, kjo mos pjesmarje dhe refuzimi i datës 26 janar si mundësi e mbajtjes së procesit zgjedhor dhe aludimi nga deputet të partisë në pushtet për data optimale janë përpjekje të gjetjes së argumenteve nga kryeministri Kurti për të dhënë dorëheqje. Mendoj se ky taktizim i kryeministit, mos pjesëmarrja në takimin me partitë politike, kundërshtimi i datës 26 janar, e në anën tjetër, kur dëgjojmë deputet që janë të rreshtit parë në kuvendin e Kosovës, që vinë nga lëvizja vetëvendosje, duke aludu për data optimale fundin e vjeshtes apo nëntorin, mendoj se nuk është diçka që nuk është diskutu ndoshta brenda lëvizja vetëvendosje. Përveç kësaj, Ukaj thotë se propozimi i Kurtit për të dërguar në takim në kryetarin Glauko Njufca ka qenë i qëllimshëm, nga se sipas tij ka qenë ditur se do të refuzohej nga presidentja Osmani. Dërgimi i nën kryetarit të kuvendit Kosovës ka qenë i qëllimshëm nga ana e kryeministit, sepse ai ka ditë sakt se takimi është i thirrur në nivel kryetarsh dhe e ka ditë se dërgimi i nën kryetarit sigurisht se do të ketë refuzim. Më 31 korrik të këtij viti është mbajtur një takim mes presidentes Vjosa Osmani dhe liderve të partive opozitare, përfshir Partinë Demokratike të Kosovës, Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, si dhe disa partive të tjera më të vogla. Zgjedhjet e fundit parlamentare në vend janë mbajtur më 14 shkurt të vitit 2021. Po vazhdon konvertimi i patent shoferve nga ilegal në ato të Republikës së Kosovës. Zëvendës drejtori i policisë së Kosovës për rajonin e Veriut, Veton Elshani, tha se deri më 2 gusht janë konvertuar 4836 patent shofer. Drejtori i klinikës infektive, Arben Vishaj, ka deklaruar se 5 persona janë duke u trajtuar aktualisht në këtë klinik nga COVID-19.
A i ka thënë se ditët e fundit ka pasur kërkes për hospitalizim nga ky virus. Vishaj ka thënë se ky virus në stinën e verës ka mundësinë e hapjes më të madhe për shkak të fluksit, teksa simptomat janë të njëjta si të viteve të kaluara. Kandidati i PDK-s për kryeministër dhe kryetar aktual i Mitrovicës, Bedri Hamza, tha se duke u bazuar në gjendjen dhe nevojat, shëndetësia ka qenë një prej prioriteteve në udhëheqjen e tij në nivel lokal dhe se po këtë prioritet do ta kishte edhe në nivel vendi nëse vjen në pushtet. Nëse e krahasojmë fundin e vitit 2023 me vitin 2021, kemi një rritje prej 180% të buxhetit për furnizim me barna dhe material shëndetësor. A i tha se gjatë kësaj periude kanë punësuar 20 mjek dhe staf mbështetës profesional, e që tha se janë gjësej 89. Qendra Kombëtare për Menaxhim Kufitar njofton se pritjet më të gjata janë në pikat kufitare në Merdar dhe Dheu i Bardh. Sipas kësaj qendre, në dalje nga Merdarja duhet pritur deri në 80 minuta, ndërsa për të hyrë 60. Po ashtu edhe në pikën tjetër dhe u i barë duhet pritur në dalje deri në 60 minuta, ndërsa në hyrje pritjet janë të zakonshme. Në fshatin Molliç është bërë përurimi i plakës së luftëtarit Hysni Rama. I pranishëm në këtë inaugurim ishte edhe ministri i mbrojtjes Ejub Maqedonci, i cili tha se Rama ishte njëri ndër protagonistët kryesor të betejës së Koshares. Sot në fshatin Molliç të komunës së Gjakovës, pikrisht në ditëlindjen e komandantit Hysni Rama, u zbulua plaka përkujtimore. Me këtë rast, ministri i mbrojtjes Ejub Maqedonci tha se është nderi veçantë që të përjetësohet Hysni Rama përmes kësaj plake përkujtimore. Njërit ndër protagonistët kryesor të betejës së Koshores, Hysni Ramës, njëri që për cilin me gjithë ata që kemi biseduar edhe komunikuar, kanë dhënë me të vërtet fjalët më të mira dhe vlerësimin më të lartë, jo vetëm si luftëtar i UÇK-s, po mbi të gjitha si një njeri, si patriot, si atëtar, që si shumë nga ne la mërgimin për t'ju bashkangjitur ushtrisë lindore të Kosovës, luftës për çlirim dhe për të bërë pjesë e historisë së re të Kosovës, historisë së çlirimit të vendit tonë. Ndërkaq deputeti i LDK-s Anton Quni, i cili mori pjesë në këtë ceremoni për urimi, tha se Hysni Rama ishte i përkushtuar me tërë qenjen e tij për misionin e luftës. U tha këto shkurt nga biografia e tij, që ai erdhi nga Kroacia, familjen e kishte lënë në mëshirën e autoriteteve të Kroacisë dhe të Zotit. Do thot, nga momenti që ka ardhur në qendër servitore ushtarake papaj, ai ishte me tërë qenjen e tij i përkushtuar për misionin e luftës. Nuk është vetëm lufta. Kësaj lufte, ti operacioni për hapjen e kufirit, i kanë parapri edhe disa angazhime dhe prime në kuadër të misionit ushtarak, një ndër to është edhe vëzhgimi i terenit. Deputeti Hajdar Beqa kujtoj disa fjalë të bashk luftëtarit Hysni Rama. Bashk me njësitin Leoni të bashkëpunoj me të dhe të flasim me Hysnin, ato fjalë të cilat i tha Hysnia kur erdhë nga Kroacia, me dëvërtet ju me këtim ropa, tha unë jam i përgaditur, jam interesuar me marrë pjesë në çdo aksion të mundshëm kundra i Serbisë për lirinë e Kosovës. Hysnia tha e pa thoni fjalë që jam një diverzant i vërtet, edhe me të vërtet ishte një diverzant i vërtet, të gjithë ata nga Nasimi, gjithë që janë këtu i Seni, Antoni dhe të tjere që kanë pos çdo ditë bashkëpunim me to, aty ku të tjere ndoshta kanë pos vështirë me shku, ajo kur një që ka qirë rrugën, do më thonë, Hysnia ka hy që thot popli edhe aty ku pasula është hongër ka një kukër. Nasim Haradinaj tha se dëshira e pare e Hysni Ramës ishte lufta. Ajo që ka është e mirë anakzon me në fund u bodi që ka për te. Unë mënoj që mas pak të është kjo për te. Unë mënoj që këta që ta shukrarën manë se kjo është për të gjithë të tjeret, për të gjithë ata të cilët kërë ka dashtë Hysnia ja kanë ditë emrin. Ndërkaq familjarët e dëshmorit Hysni Rama thanë se ndihen të nderuar për krijimin e plakës përkujtimore.
që gati një vit shumica e bizneseve në zonën ku do të bëhet nënkalimi në komunën e Lipjanit nuk punojnë dhe tashmë kanë falimentuar. Madje komuna ka menduar edhe shpronësimin e tyre. Sipas pronarëve të këtyre bizneseve, arsye e vetme që komuna dëshiron të shpronsoj këto prona është për interesa personale, pasi në këtë pjesë do të bëhet pjesa e re e qytetit. Arsyeja e dhënë nga komuna e Lipjanit për shpronësimet fillimisht ka qenë se këto objekte pengojnë për parkingun nën toksor pas përfundimit të parkingut për gjelbrim e më pastaj për të ndërtuar banesa sociale. Pronari një kafeneje në Lipjan, Gjevdet Sadiku, tha se ky projekt ka ndodhur pa marrëveshjen e pronarve të këti objekti. Projekti që ja ka nisë parkingi edhe rruga nën kaluse prej komunës që janë të banë, do me thonën u bëmë një farë faze pa marveqen tonë të pronarve të këti objektit. Po këto kena të bëne me njerës që janë të këqyrë për interesa private, për interesa personale me prish këtë objekt, se kjo objekt është në qender edhe del në shesh, po del, po është në pozitë shumë të mirë. Farmacisti Dëfrim Zenjullahu tha se përveç Barnatorës ai ka edhe dy lokale me qera prej cilave qiragjinët janë larguar për shkak të mos fitimit. Këto biznesi veç gati një vjet pas buz falimentimit edhe tje kemi edhe dy lokale me qera, qiragjinët janë dalë, kryetari komunës do edhe me rënu objektet, gjë që jemi në proces gjithësor. Tem dikun rreth 90% ka ramje drastike të punës. Është edhe bashortja, po kjo ka qenë kryesorja. Përveç lokaleve, komuna ka vendosur të rënojë edhe një banes ku jeton një qytetare vetme me nipin e saj. Po muna për në thejnë me lëshuën. Këtë ven me morë banesën, po one nuk jam e pajtimit, se mu e burim ka dek, edhe që të nepe kam, edhe nuk më më javëshuë, që shme menujnë ata, ata ma kanë prunën, kanë thonë 35.000 euro mërë, edhe hesë si ka dushë. Që shë bëhot kështë? Mi morën, as një garorë së në mërë me 35.000, po në më qitësin dekt, së në nuk elshe që shme menujnë këta. Se neve komunës në i ka dhonë, e këna bli me pore. Zëdhënësja e komunës së Lipjanit, Hyra Bityqi, thot se arsyeja për rënime është që objektet janë të vjetërsuara dhe nuk i rezistojnë kohës. Ndërtesa e qekinit të shpronësuar dhe komuna ka përfunduar procedurat e shpronësimit si pas ligjit për shpronësim dhe pritet të rënohet gjatë këtyre ditëve. Është dezinformate kujdo tjetër për çfarë do deklarate për interesat të tyre personale. Prona të ky objekt është e komunës, ndërsa objektet e vjetra janë beturina që nuk i rezistojnë kohës, sepse akoma jemi me material kancerogen dhe objektet të stërvjetruara. Edhe objektet tjera në afërsi të qekinit do të hyjnë në proces të rënimit dhe ndërtimit të objekteve të reja. Në përgjigjen e komunës së Lipjanit është sekur se këto objekte pritet të rënohen gjatë këtyre ditëve. Bordi i mbikëqyrësin ndërmarrjes Trepça ka emëruar Faton Ahmetin si ushtrues detyre të kryeshefit. Bordi njofton se ka qenë i përkushtuar në përzgjedhjen e kandidatit më të përgatitur dhe profesional për të udhëhequr këtë ndërmarrje. Me këtë rast ka liruar nga detyra kryeshefin ekzekutiv Bashkim Kurti. Në edicionin e ri të Superligës së Kosovës në futboll që do të nisë më 10 gusht, klubi i futbollit Prishtina do të hyjë me ambicie të mëdha për titullin e kampionit. Kështu ka thënë drejtori i përgjithshëm i klubit Bardhë Kaltër, Artan Osmani. Sipas Osmanit, ekipi tashmë është i kompletuar dhe udhëheqja e tij është besuar trajnerit francez Jean-Michel Cavalli. Që ekipi është i kompletuar dhe gatshëm për sezonin e ri. Si që patë edhe jo, kemi morë edhe trenerin e ri me gjithë në temë së trenerë. Realisht ka qenë opcioni më i mirë që kemi mujtë me gjithë në treg edhe që ka pranu svitën me alë përso. Sepse këtë vetë e kemi vrejt një diçka, një dukuri shumë interesante. Kemi gjithë lojtarë shumë mirë edhe trenera shumë mirë, po cilët përgjithësisht përshka këti imazhet. Si Kosovë edhe përshka të pasigurisë. Aspektin të imazhit, edhe infrastrukturës, nuk kanë pranuar me ardhmë.
Osmani tha se trajnerët vendor nuk parin të adrgojnë Prishtinë në një nivel më të lartë, andaj është vendosur për angazhimin e një trajneri të huaj. Përfundimisht, ne kemi dhonë rosin gotit gjithë trajnerëve vendor, edhe aty në Matri, edhe kemi po që është e kufizume mundësia deri ku mujnë me zhvillu ekipin. Edhe blerjet në afatin kalimtar veror nga ana e klubit si pas Osmanit janë bërë në koordinim të plot me trajnerin francez. Gjitha prurjet janë koordinu me trajnerin, sepse është e pa mundur, dhe më thonë, cili do opcion tjetër e ven rrezik pasaj edhe performancën e fitorin të armën. Për një pjesë tyre, trajneri edhe i ka rekomandu vetë, një pjesë tjetër është morë për ekipit scoutve që i kemi, këto drejtorit sportive tjera. Drejtori i përgjithshëm i klubit futbolistik të Prishtinës bëri të ditur se ndeshjet e kampionatit do t'i zhvillojnë në stadiumin Fadil Fokri, pasi tashmë fusha është e rinovuar dhe e gatshme për lojë. Në mbrëmjen e së premtes, në sheshin e kryeqytetit, jehoj fuqishëm zëri Iram Lahaj dhe dy tenorve ndërkombëtar, Charles Castronovo dhe Murat Karhan. Kjo bëri që sheshi Skënderbeu të mbushej me fansat e muzikës operistike. Festivali ndërkombëtar operistik Iram Lahaj u përmbyll të premten me gala mbrëmjen Ram Lahaj and Friends. Ngjarja organizuar në moton të knoft zemra, soli në skenë tre tenorët, Ram Lahaj, Charles Castronovo dhe Murat Karhan. E për të ndjekur veprat italiane, turke e shqiptare, sheshi Skënderbeu i Prishtinës u mbush për plot. Dirigenti Sasha Gocel e lavdëroi audiencën e Prishtinës dhe tha se bota u bashkua në Kosovë. Ishte fantastike. Me muzikën bashkojmë njerëz nga gjithë bota. Është një shenjë mirë sepse bashkuam nga Kosova, njerëz nga gjithë bota. Mendoj që të ndjenim këtë bashkim këtë natë në Prishtinë nuk ishte as pak e vështirë. Orkestra performoi në mënyrë shumë profesionale dhe audienca ishte fantastike. Do të jetë një natë e paharrueshme. Për Prishtinën, festivalin dhe audiencën, dham vlerësimin e tenorët Castronovo e Karhan. Për mua gjëja më e rëndësishme, sidomos në vende si Kosova, është se mund të relaksohesh, mund të lidhesh me publikun edhe kur ka audiencë të madhe. Është një lidhje speciale në koncertet të tilla, ku mund të këndosh këngë serioze, por më pas hapesh dhe këndon diçka relaksuese dhe audienca është shumë e ngrohtë. Kështu që isha shumë i lumtur. Hera e parë për mua në Kosovë dhe jam shumë i lumtur të jem në këtë vend të mrekullueshëm ku njerëzit janë kaq mikpritës. I think there is no difference, you know, I feel here myself like... Nuk mendoj se ka ndonjë diferencë mes Turqisë dhe Kosovës. Këtu ndihem si në shtëpi. Njerëzit, ambienti, mënyra jetesës, ushqimi, hëngra, burek, qofte dhe gjërat duken se janë njësoj. Ndihem vetvetja dhe si në shtëpi. Audienca që ndoqi këtë mbrëmje operistike në mes të Prishtinës duket se shijoi maksimalisht interpretimin e tenorëve dhe orkestrës. Ndërkohë është premtuar rritje vazhdueshme e këtij festivali. Shikues të nderuar, faleminderit për vëmendje dhe miru pafshim në edicionet e radhës.